Adar, përshëndetje për gjithë shikuesit e Klan Kosovës. Faktikisht jemi këtu pranë hyrjes kryesore të objektit ku kryeministri në detyrë Albin Kurti banon prapër sa kohë, ndërsa sot mbase mund të jetë edhe dita e fundit e tij si kryeministri në detyrë, meqense nga ora 11 pra do të fillojë seanca ku pritet të votohet Abdullah Hoti për kryeministër së bashku me pra koalicionin e tij qeverisës. Dhe ne këtu jemi duke pritur pra momentin e daljes së kryeministrit Kurti, ku objekte për të vazhduar në objektin e qeverisë, atje ku pak tash rreth 100 ditë ka marrur detyrën apo punën e tij si kryeministër, ndërkohë që do të tentojmë edhe të marrim ndonjë koment të tij në këto ditë të fundit nëse do të votohet qeveria e Abdullah Hotit, tashmë kryeministri vetë se ka dalur. Kryeministër, mirë mëngjes. Si po ndihni në këto momente? Shumë mirë. Kemi në ora 10 një mbledhje të qeverisë, në cilën do të marrim disa vendime të rëndësishme. Dhe vendimi i parë që do të nënshkruaj tashmë një herë është ai për ndihmën nga 30.000 euro dy familjeve të minatorëve të cilët fatkeqësisht humbën jetën dje në minierën Artonës. A pritni që Abdullah Hoti të marrë votat? Pra këto ishin komentet e para të kryeministrit gjatë ditës së sotme, i cili tashmë po niset prapër në qeverinë e Republikës së Kosovës, ku tha pra ashtu siç e dëgjuat edhe ju se po shkon drejt në mbledhjen e qeverisë, ku nga ora 10 pra do të mbajë mbledhje qeveria e tij, e mbase mund të jetë edhe mbledhja e fundit e ekzekutivit të udhëhequr nga Kurti, ku në këto vendime të fundit të tim base do të jenë pra pikërisht ndihma e dy policëve të dy në fakt minatorëve të ndjerë në minierën Artanës që ndruan jetë pra gjatë aksidentit të ditës së djeshme.